Verës, një festë e lashtë që bashkon shqiptarët kudo në botë. Më 14 mars, shqiptarët festojnë Ditën e Verës, një nga festat më të vjetra të traditës shqiptare, e cila simbolizon ardhjen e pranverës dhe ringjalljen e natyrës pas dimrit. Kjo festë ka origjinë pagane dhe lidhet veçanërisht me zonën e Shkumbinit dhe qytetin e Elbasanit, i cili sot konsiderohet qendra kryesore e kësaj feste. Sipas legjendave të hershme, në këtë zonë ndodhej tempulli i Zanës së Malit, një figurë mitologjike e lidhur me natyrën, pyjet dhe gjuetinë. Thuhet se ajo dilte nga tempulli vetëm me ardhjen e verës, më 14 mars, duke shënuar kështu zgjimin e natyrës dhe fillimin e një stine të re plot jetë. Me kalimin e viteve, Dita e Verës është shndërruar në një festë kombëtare që festohet në të gjithë Shqipërinë. Megjithatë, Elbasani mbetet zemra e kësaj tradite, ku qyteti gjallërohet nga festa në rrugë, koncerte, kostume shumëngjyrëshe dhe aktivitete kulturore. Një nga simbolikat më të njohura të kësaj dite janë ballakumet e Elbasanit, ëmbëlsira tradicionale që përgatitet posaçërisht për këtë festë dhe që tashmë është bërë një simbol i saj. Festimet nuk kufizohen vetëm në Elbasan, edhe qytete të tjera si Tirana, Berati, Tropoja, Skrapari dhe shumë zona të tjera organizojnë aktivitete dhe koncerte, duke i dhënë çdo rajoni një ngjyrim të veçantë kësaj feste të dashur. Tradita nis që në mbrëmjen e 13 marsit, kur në shumë vende ndizen zjarre simbolike për të larguar dimrin dhe për të mirëpritur diellin dhe stinën e re. Në të kaluarën, fëmijët hidhnin edhe mbi flakët e zjarrit si një ritual gëzimi dhe energjie. Ndërsa mëngjesin e 14 marsit, familjet vizitojnë të afërmit, ndajnë ushqime tradicionale dhe shpesh organizojnë piknik në natyrë. Në këtë ditë festive, në tryezat shqiptare nuk mungojnë ballakumet, arrat, fiqtë e thatë dhe gatime tradicionale, ndërsa fëmijët janë gjithmonë në qendër të festës. Edhe pse shumë shqiptarë jetojnë sot larg atdheut, veçanërisht në Amerikën e Veriut, ata vazhdojnë ta ndjekin me emocion këtë festë përmes pamjeve dhe aktiviteteve që organizohen në Shqipëri. Për diasporën shqiptare, Dita e Verës mbetet një simbol i traditës, kulturës dhe lidhjes me rrënjët, një kujtesë e bukur që bashkon shqiptarët kudo që ndodhen. Zambak, Flamur.